shqiptarët në Shqipëri. 8 dhjetor i vitit 1990 është ditëlindja e lirive të tyre. Me 8 dhjetor të vitit 1990, studentët liberator, engjujt e demokracisë, siç do t'i thrisnin ata njerëzit më të shtypur të Europës, të udhëhequr nga prisi i tyre legjendar Azem Hajdari, u ngritën me guxim të jashtëzakonshëm në Tiranë, në lëvizjen studentore për të përmbysur diktaturën komuniste në të egër të kohës. Studentët e dhjetorit 90 ishin misionar të paepur, të pamposhtur, parendës të një ndryshimi epokal në historinë e kombit dhe të vendit të tyre, të cilët që në protestën e parë shpallën si moto të revolucionit të tyre: liri, demokraci, Shqipëria si Europa. Edi Rama ka vendosur në Shqipëri diktaturën autoritare, narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Europë. Armik i votës së lirë dhe sklav i pushtetit tij të krimit, ai ka zëvendësuar zgjedhjet e lira me farsën më të shëmtuar zgjedhore. Ai ndërtoi në Shqipëri jo vetëm narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Europë, por instaloi regjimin më kleptokratik që shqiptarët kanë njohur në ekzistencën e tyre. Ky komb nuk ka patur në krye një dyshe të tillë siç ka Edi Ramën dhe Lubi Ballukun, që ta kenë vjedhate as 1/10 e atyre që kanë vjedhur këto dy monstra të vjedhjes dhe të grabitjes pasurive të kombëtare të shqiptarëve. Ai sot është i pari kryeministër në historinë e Europës që mbron publikisht vjedhjet e tij dhe ministrave të tij.